Në Lezhë u zhvillua edicioni i 6 i ndarjes së çmimeve Azef Blumi. Kryebashkiaku i Lezhës, si drejtues i institucionit që mbështet këtë event, u shpreh krenar që Lezhëa ka një figurë kombëtare të tillë si Azef Blumi, i cili është shembull i krijuesve që e pasojnë. Azef Blumi është një njerëz që ne na bënder gjithë, jo vetëm ne që jemi këtu, po gjithë shqiptarët. Dhe jam këtë në këtë konkurs kanë marrë pjesë gjithë penat më të mira të shqiptarisë. Dhe jo vetëm kanë marrë pjesë, po edhe kanë shkruar për Azef Blumin, kanë bërë monografi dhe vazhdojnë ta vlerësojnë si një ndër figurat më të ndritura të këtij kombi. Prandaj ne jemi sot këtu me këtë konkurs, thashë jo vetëm për të dhënë disa çmime, por edhe për ta përkujtuar, për ta nderuar dhe për të përvul para gjithçkaje ai ka bë për gjithë shqiptarët. Mbi gjithë ai ishte një adhëtar që Shqipërinë e kishte në gjak dhe nuk nguron të rrok për me treguar, jo vetëm me treguar vujtet, por nuk nguron për të bërë analizë politike dhe për të goditur fenomene dhe për të mbajtur qëndrim. Pran Okulli drejtoi këtë edicion, ndërsa kryetari i jurisë Preç Zoga i lançoi edhe fituesit të këtij edicioni, ku u vlerësuan me titullin e Azef Blumi në roman Stefan Çapaliku, në publicistik Ndue Dedaj dhe në memorialistik Eugen Merlika, çmimi të cilit u tërhoq nga biblioteka e Lezhës pasi ndodhej jashtë vendit. Azef Blumi është një aset jashtëzakonshëm i memorisë kombëtare shqiptare, është një personazhi i cili ka vendin e vet tashmë në panteonin e vlerave të kombëtare të kombit shqiptar. Çmimi Azef Blumi është një mënyrë, është një mjet që e mban të pastër këtë koncentrat, këtë trashëgimni, që ja u përcjell brezave me shndritjen që ka në thelbin e vet, që nuk e lejon që të zer as pluhur, as ndryshk. Dhe nga pikërisht për këtë vlerësim të merituar, mendoj, të veprës ti, për këtë detyrim që kemi ne, që si thua jemi pjesë të botës letrave, për të referuar dhe mbajtur në panteon ata që kanë hyrë aty, ka pas rreth 18 vepra, në memorialistik, në roman, edhe në publicistik, sërish ka autor të shquar të letërsis, publicistikës, memorialistikës, ka dhe autor më pak njohur për që kanë sjellë dhe vazhdojnë sjellin risi, çmimin për veprën më të mirë në gjininë e romanit, për edicionin 2021-2022, i jepet shkrimtarit Stefan Çapaliku. Ndërkohë u vlerësua me çmimin e nderit pas vdekjes Kurt Kola për dy veprat e tij. Çmimet Azef Blumi janë kthyer në një traditë në Lezhë ku shkrimtarët më të mirë krahas arritjeve në letërsi kanë në CV-në tyre dhe vlerësimin e një figure të shquar që shërbeu si shembull për brezat.